Atëherë shikues të dashur, këtu i kemi tre personat e tre politikanë me të cilët janë shumë afër të tyre. Po e vazhdojmë muhabetin. Hajde vazhdo. Tregona pak flamur, çfarë bën edhe ndaj sen gjatë ditës. Me përmend diçka që është në rëndësi edhe për publikun, atë me kuptu diçka. Ku është ka bën Ramushi ja unë, si çam qëng? Ramushi. Ramushi, a, Ramushi që është kalzova, kruat në për trupat më, la, bas kleka, adi, jo, që si sene. Po të pësë sinqerisht se që ka bënë gjatë ditës, po më nej. A, ti sinqerisht, po vetë. Po dhe. Po me në vasë jo në emision humoristiko relaxu, su në të kësha ditë që është emision serios, e kësha veshat jaknën me lkurë të nakonë, si e kam adi për emisione ma serioze, ma së së gërdhin. E, tash, për sinqerisht, Ramushi, vone kom zbulu, po janë dy Ramusha. Qysh dy Ramusha? Janë prej me, jam të dyshu si janë dy Ramusha. Realisht janë dy Ramusha, se s'mundet me kon... Qysh dhe zbuluve ti? S'mundet me kon edhe live rrët e ke, të dhonë intervjist, edhe me neve të najt njud. Ka për këna majzana, apo mërvesh. Ka pas mësie, ka pas në intervjist e ka gjiru ma e. Uj, unë e për tham janë dy, edhe unë e dy ti du. Okay. Da, ta dhe këto. Përgjësi i krajnë i luftë, se du. Qështë po thuvë, vla? Jo, nuk fulle kur që. A, më dakë si fulle, dishka. Mi, se, që, Flamur, neve përna interesëm paka shumë me ditë se që ka përnë Ramushi në kohën e lirë, në ditë, din, po përse që është po, rëndësishme për neve, po t'ka... pak me ditë edhe publiku, me po anën tjetër të Ramushit. Po, po t'ka nëzëj sinqeresht, Ramushi është i abonum, me i faqe angleze si këshyrë këse balet live. Ramushi? Po, a i tranu mas baletit live. Hene okay. Këshyrë edhe është i fascinu mas dronev. Kësi oh. Drona si janë do të cipirin i patë vëgël, kësi drona si janë në përdhomë, ka që janë djatë në shmajt. Okay. Me qëto sene, adi, për të kalzaj paka shumë, a u këta dëtë ty? Po, ka pa. Në animirë.